Karnavalet e Nartës, festa që nis të dielën e Pashkëve dhe vijon për 3 ditë me radhë, një festë e trashëguar brez pas brezi, ndërsa është një kremtim krejt i veçantë nga zona të tjera në vend. Banorët vishen me kostume dhe lëvizjen në të gjithë fshatin duke sjellë dhe valle tradicionale të zonës. Për vetë banorët, karnavalet janë një traditë e fshatit, por nga viti në vit kanë ndryshuar, ndërsa mungon gjallëria e dikurshme edhe për shkak të emigrimit. Megjithatë, vetë banorët pranojnë se tani po synohet ruajtja e kësaj tradite. Karnavalet i kemi kështu si simboli fshatit nga të vjetrit, me gëzimin e Pashkës, ato i kemi, karnavalet i kanë lënë të vjetrit këto. 3 ditë, e djel, e hënë dhe të martë. Çdo vit mirë, si mbas njerëzve që kanë ikur, vinë për Pashkë, vinë. Po thua ti pak a shumë, po si vjet më duken më shumë. Para demokracisë festojnë ndryshe, tu se tani festojnë ndryshe, s'ka njerëz. Shikonë, atëre kishte bëheshin 3 grupe nga 20 veta, tani nuk plotësohen me 20 veta, edhe nuk janë vetëm nga Narta, po janë edhe nga Vlora, nga fshatrat të tjera. Ata që vinë çdo vit, ata vinë. Tradita duruhet, nuk prishet tradita. Tashi karnavalet e Nartës janë bërë që kur, themi vite, këtë në bërë. Dhe kishin ata bënin kostume tradicionale. Po. Këto karnavalet tu sa ditë zjasin? 3 ditë. Ata ishin 3 ditë e kishin një komandant. Komandant është po qenë i qenë, që është edhe njëri edhe të tjerët, edhe bënin edhe atë. Masë organizime. E bëni vetë, ta them të vërtetë në çka krahasime. Mund të jetë edhe pas krahasimi, po ta llogarisim kështu. Janë 30 vjet, ai të mbarësh më mas tash kur atëherë bëshin ato të tjerë që s'u bë më. Është një traditë që... Po ishte një traditë shumë e madhe, shumë e... atë ishte. Narta ishte, me kishte shumë popullim. Kishte popullim të madh. Të gjithë djemtë që venin deri në moshën 25, 30, 35, 40. Nuk shkonin ata që janë 50. Edhe të vegjël jo. Ata kishin vendosin edhe para për të bërë edhe e bënin vetë maskat. Gjyshe e ka patur traditë fshati i Nartës. Sot si festohet? Sot festohet, ne kemi zakon që festojnë 3 ditë. Të djejtë, të hënë dhe të martë mbillet, të darke. Edhe gjithë familjet, gjithë djemë që kanë ardhur nga emigracioni, bëjnë qef, festojnë. Si është festu më përpara Gjagji dhe si festohet tani? Më trego pak. Më para nuk ishte një palë sazej, ishin 3 palë. Se ishin 3 palë që si punë, se ishte popull i madhë, popullësia ishte e madhe, se fshati Nartës ka patur 6.000 banor më para. Ale tani që janë për... Kanë ardhur si vjet njerëz? Ka bere qafës, kanë ardhur, në gjak kanë ardhur. Nga ku kanë emigruar kryesisht? Nga Greqia janë, unë kisha djalin që ka ardhur nga Greqia, kanë ardhur nga Italia, nga Suedia kanë ardhur. Po bëjnë shumë vite i ardhur, shumë vite. Po bëjnë 13 vjet ardhur, kampiona veri tani po vinë. Tradita që ruhet për këto e shumë vite. Që nga plaku im, to simbolizojnë të vjetrat e Nartës që ka qenë një jetë të tërë. Nuk është vetëm tani, është vit për vit. Karnavalet e Nartës, festa e përvitshme tradicionale e kësaj zone, edhe këtë vit nuk ka munguar në fshatin Nartë, duke sjellë një traditë të hershme të këtij fshati dhe shpërndar atmosferë të gëzueshme për gjithë zonën.